nuk ka asë një paralelizëm. Demokratët janë të bindur se emergjenca energjitike në Shqipëri nuk është të lidhur me krizën globale, me të cilën po përbalen edhe vëndet e tjera të botës. Kure demokrati Lulzim Basha në një dalje për gazetarët, tha se kure ministri Rama po bon avokatin atyre, me të cilët ndan ndanë pasurit e vëndet. Di Rama e ka zjedhur me vedie këtë rrugë, dhe këto janë pasurit e vëndet ju varfroheni një grusht pushtetarësh dhe klientës tyre pasurohen dhe mos u gënjeni. Kjo nuk është kriz energjitike, kjo është kriza e korupcionit, e babzis. Krizën e sektorit e energjitikës se lia blu e lidh edhe me kish menagjimin e qeveriz, sta i takon shifrave, bashkaj a delegoj shpjegimin në në kuretarit të pëdoz, Alfred Rushajt. Duke qarë që jemi në një vit shumë të mirë energjitik. Dere në shtator, keshi ka produar 4.5 miljard kWh. Oshë e, e, që ka detyrimin ligjor për të bërë një strategi të qartë importit, a nuk duhet që këtë energji të ablinte në pril apo në maj, ku të zdo një rije di që të shmimi është më i lirë në bursë. Nuk haruan në sakuzat për naftën, kërë demokrati tha se 30% e karburantit hën kontraband në Shqipëri, e për këtë arsye, po dë pare lemruj, edhe kalzim në spak. Si ka mundësi një e a karburantit, të hy kontraband, Si mos paguaj as tax, as aksis, ku të para? Do të jemi të hapur që të botojmë emrat e gjdo kujtë që denoncohet, se ne nuk kemi polici gjyësore, se po nënfaturohet dhe që nuk ka shpikim tjetër që po nënfaturohet përvese po për i shërben rezimit. Mbështesin protestat, por reagimet e qytetarve për rritjen e qmimeve, bashkë a tha se demokratët nuk do të politizojnë. Kur ne thrasim protesta, si që kemi thiru dhe si që do të thrasim, nuk shihemi pas askujtë sepse ne kemi thirur e do thrasim protestat më të mëdha që ka njohën dhe njërë kjë vend. Por ne nuk mund bëjmë kurthin e atyre që duan të politizojnë gjithë shka qështja në fjalë nuk i përket një partije politike. Nuk është qështje partije, është qështje komtare, është qështje qytetare. Edi Ramu si kërkoj edhe njëherë që të marrë përgjesin për situatën në cilën ndodhet vëndi, por kur vjen puna të këpërgjesia për situatën brënda për dë, bashka ka këtë përgjishja. Kjo konferens dhe kjo komunikim ka të bëjmë rëdiqka që lidhe drejt për drejt me qytetaret.